Në ditën kombëtare të Rinisë, një grup gjimnazistësh të Forumit të Rinisë Eurosocialiste të Shqipërisë protestoi para Bashkisë së Tiranës duke akuzuar kreun e saj Lulzim Basha për mosmbajtjen e premtimeve elektorale. Sipas tyre, 3 vjet më parë Basha premtoi më shumë hapësira të gjelbërta dhe argëtuese për kryeqytetasit e për të rinjtë, por sot asnjë prej tyre nuk është realizuar. Ku janë premtimet? 10 kinemat, 11 biblioteka dhe terrenet sportive që duhet të ishin gati brenda vitit të parë të mandatit. Ku është premtimi se Tirana do të kishte mundësinë të priste 100.000 student? Ku është premtimi se do të bëhet ulja e numrit të nxënësve në klasa në 30, si dhe zhvillimi i mësimit vetëm me një tur në shkollat e kryeqytetit? Ende nuk i kemi parë 20 qendra të reja sociale. Ende nuk ka asnjë mas të ndërmarrë nga bashkia kundër shfrytëzimit të fëmijëve në rrugë. Pas protestës, Bashkia e Tiranës përmes një njoftimi për shtyp akuzoi kryeministrin dhe ish kryebashkiaku në Rama se përdori nën punës të administratës për të kërkuar hapësira të gjelbërta. Ish kryebashkiaku Rama ju rikthye të vetme me zdajre të vjetër që diti bjerë, të akuzoi gjithkënd për paaftësinë e tij. Njeriu që për 11 vite betonizoi Tiranën, nxori sot nën punë si të administratës për të kërkuar fusha. Nëse zoti Rama nuk do të bllokonte palishmërisht projektin e bulevardit të ri, Tirana do të kishte 7 parqe dhe mbi 300.000 metra katror gjelbërim për kryeqytetasit dhe gjithë vizitorët e saj.